Sot jemi thirrur në një seancë, e cila në thelb është e pakuptimtë, sepse rezultatet i dimë pothuajse të gjithë. Fillimisht është e pakuptimtë, sepse nuk ka njeri as në Lëvizjen Vetëvendosje, e askund në Kosovë, e fatkeqësisht as vetë kandidati z. Konjufca, që beson se mund të jetë kryeministër i vërtetë, e z. Kurti zëvendës i tij. Kjo seancë është farsë. Është i njëjti mentalitet që bllokohej Kuvendi me emrin e Albulena Haxhiut, gjersa Kosovës i shtoheshin problemet, thelloheshin problemet e familjeve në Kosovë, thellohej kriza e rritjes së çmimeve dhe rëndohej gjendja ekonomike në Kosovë. Rritej çmimi i energjisë elektrike, mungesë të madhe të barnave, si dhe të rinjtë e familjet e Kosovës e lëshonin Kosovën. Në tërë këtë kohë bllokohej Kuvendi me emrin e Albulena Haxhiut. Dhe, në fund, kur erdhi zgjidhja me emrin e Dimal Bashës, edhe vetë deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje çuditeshin çka ndodhi dhe pse humbëm kaq shumë kohë e pse kaq shumë kohë humbi Kosova. Kosova ka hyrë në një mentalitet bllokues dhe arkitekt i këtij mentaliteti bllokues është vetë zoti Kurti. Është dëshpëruese ta shohësh Kuvendin e Kosovës me këtë mentalitet bllokues qe 10 muaj. Natyrisht, ne kemi tentuar ta tejkalojmë këtë situatë, kemi pranuar ftesë nga zoti Kurti dhe zoti Krasniqi si kryetar i PDK-së në atë kohë ka ardhur në takim për të luajtur rolin e tij si udhëheqës i grupit tonë parlamentar. Edhe kur kemi qenë konstruktiv, prapëseprapë kriza institucionale ka vazhduar, sepse zotit Kurti fare s'i ka interesuar çka janë problemet ditore të familjeve në Kosovë. Krejt çka i intereson zotit Kurti është qysh t'ia lërë fajin ish-opozitës. Prandaj, kjo seancë është farsë. Me një kandidat që e di vetë që nuk mund të luajë rolin e kryeministrit edhe t'i ketë votat për Qeveri. Qysh mund të jetë dikush kandidat për kryeministër që ia vendos dikush tjetër emrat e ministrave, e ai s'ka të drejtë të propozojë gati asnjë emër për ministër. Ky është tregues i mjaftueshëm se çfarë kandidati për kryeministër është. Çka na tregon kjo është që zoti Konjufca është marrë peng që në krye të Qeverisë të propozohet dikush që krejt Kosova e di që nuk është kryeministër në realitet. Kërkohet vota e deputetëve për ta legjitimuar marrjen peng të zotit Konjufca. Zoti Konjufca nuk është kandidat që e ka të drejtën të propozojë, e as të kritikojë askënd. A mund zoti Konjufca të distancohet dhe të kërkojë hetim të zgjeruar ndaj tenderëve njëburimorë në KEK e abuzimeve milionëshe? A mundet zoti Konjufca të distancohet dhe të kërkojë hetime të zgjeruara ndaj Martin Berishajt dhe aferës së përfolur ku ambasadori Berishaj ka tërhequr miliona euro në bankat e Kosovës nga pagesa direkte nga Serbia për rolin e tij të ndërmjetësimit të shitjes së energjisë elektrike? A mundet zoti Konjufca të distancohet dhe të kërkojë hetime të zgjeruara për ministren Hajdari dhe abuzimet me rezervat e shtetit? A mundet zoti Konjufca të kërkojë përgjegjësi e hetime që për herë të parë në Kosovë shërbimet jetike shëndetësore janë duke u përgjysmuar dhe duke rrezikuar jetën e qytetarëve, siç është rasti me shërbimet e hemodializës që po ndodh tani? Zoti Konjufca as nuk mund të propozojë ministra për të ardhmen, e as nuk mund të distancohet nga abuzimet e të kaluarës. Prandaj, vota e PDK-së do të jetë kundër. Por, po ashtu jemi krejt të vetëdijshëm se kjo seancë nuk është për t'u zgjedhur kryeministri, por për të tentuar të fajësohet ish-opozita. Të dashur qytetarë, Sot Lëvizja Vetëvendosje po vazhdon të tentojë ta zgjatë krizën. Qëllimi i PDK-së është të dilet nga ky ngërç dhe nga kjo krizë që po shkakton humbje të madhe qytetarëve të Kosovës dhe vetë Kosovës. Këta po kërkojnë, hajde e zgjatim krizën deri në prill, vazhdon kriza për popull, po me rëndësi vazhdojnë privilegjet për neve si Qeveri. S'ka më privilegje qeveritare për askënd derisa ka krizë në Kosovë. Mos u fshihni më pas emrave të askujt. Zgjedhjet na qesin përballë popullit. Dhe çdo politikan i mirëfilltë nuk i ikë ballafaqimit me popull. Mos ikni ballafaqimit me taktizime të emrave e zgjatje të krizës.